Përshëndetje të nderuar miqtë e mi, ja ku po ritakojemi sërish me mua Tirona Lilin për të komentuar pak ngjarjet edhe dinamikat më interesante në Big Brother VIP Albania. Tani dua të ndaloj pak tek loja apo tek kjo historia e krijuar mes Kejsit, Inës edhe Stelinës. Stelina ka qenë në qendër të vëmendjes për lëvizjet e saj, por gjithashtu në këtë qendër të vëmendjes ka qenë edhe Ina. Tani, mbrëm ndodhi një ngjarje që në fakt ne prisnim që të ndodhen. Unë e kam thënë që në start. Ina e ka më të lehtë për t'ia marrë vëmendjen edhe zemrën Kejsit. Do të thoni pse? Sepse Kejsi është një djalë që nuk lejon në natyrën e tij, në karakterin e tij, me aq sa unë kam arritur ta kuptoj, nuk lejon zë mbi veten e tij. Do me thënë e ka këtë egon që unë jam buri dhe kjo gjë ka marrë fund. Dhe Ina me qetësinë e saj, me butësinë e saj, me lojën që përdorën, po arrije që t'ia merr zemrën Kejsit. Do të thoni pse? Natën e mbrëmshme ishin që të dy në dhomën e grimit dhe po bisedonin për marrëdhënien, për lojën dhe në një moment Ina u përkeqësua, do me thënë filloi që të qanë, ndjeshte shumë keq, ndjeshte e mërzitur, ndjeshte e thyer në shpirt dhe normal dëshironte të kupton se çfarë mendimi ka Kejsi. Dhe Ina përdorë një mekanizëm, unë jam i bindur që Ina nuk dëshiron që të del nga shtëpia. Tani okay, ka qenë e mbushur emocionalisht sepse të gjitha zënkat, të gjitha debatet kanë rënë mbi të, por unë më shumë ti e shoh këtë, domethënë strategji të lojës dhe shoh që Ina është shumë e mençur. Ajo domethënë i thot Kejsi që unë do të largohem nga shtëpia. Kejsi i thot në asnjë mënyrë ti nuk do ta bësh. Thot unë do largohem se s'bën, nuk mundem më t'i duroj thot këtë. Kejsi thot ti nuk do ta bësh këtë gjën, por do qëndrosh thot me mua, do rim thot këtu të dy bashkë dhe do t'i dalim gjës përballë. Ma lër thot mua këtë gjë në dorë, unë do ta rregulloj për një javë, ti duro deri të martën thot. Dhe Ina i thot, po çfarë pastaj? I thot Kejsi asnjë gjë, çfarë do rregullosh ti? Thot, por i tash i thot se kur do dalësh jashtë thot për ty do fillon krejtësisht një jetë e re. Dhe fillon e përqafon edhe e puthën. Domethënë me sa unë e shoh, të shtunën Kejsi do flet për të dhe do ta mbrojë pranë gjithë publikut, ndërsa edhe mund të ndodhen puthja e parë mes Kejsit edhe Inës në shtëpinë e Big Brotherit. Tani Stelina në këtë mes, siç duket, është e humbur. Stelina nuk ishte në atë pjesën, ato po putheshin, po përqafoheshin dhe shikoja në sytë e Inës, që domethënë nuk ishte aq mërzitur sa aktronte. Ajo e ka me patjetër që të merr vëmendjen e Kejsit në këtë mes. Edhe pikërisht kjo e bën që të jetë më e dashur te publiku. Dua të marr mendimin tuaj, si e shikoni ju këtë marrëdhënie dhe si e komentoni në fakt ju këtë marrëdhënie.